forcat speciale të policisë janë ende në kërkim të kandidatit legalist Riza Malaj. Ai akuzohet për pjesëmarrje në sulmin me armë ndaj komisariatit policisë Tropoj të 28 nëntorit 2 vite më parë. Ndërsa tani i shtohet dhe akuza tjetër, ajo e goditjes së një zyrtari lokal, si dhe kundërpërgjigje me armë zjarri ndaj kërkesës policisë për ndales. Por partia në cilën ai aderon shprehet se Malaj nuk një precedent të tillë. Riza Malaj nuk është person kërkim. Riza Malaj është një përndjekur politik, është një persekutuar politik, i arratisur nga Shqipëria në vitin 84, është rikthyer në Shqipëri për të kontribuar për demokracinë, ka kandiduar për partinë Lëvizja e Legalitetit. Unë personalisht nuk e njoh sepse ne ja patëm lënë degëve ekskluzivitetin për zgjedhur kandidaturat për kryetar bashkie dhe komune, por nga informacionet që ne marrim nga dega jonë dhe kryetari i saj atje, është çdo gjë spekulim mediatik. Riza Malaj ndodhet në shtëpi dhe jo i ndjekur nga forcat e policisë. Por çdo gjë që ndodh në qytetin e Tropojës i vishet Riza Malajt. Ngjarjet e Tropojës nuk kanë lidhje me emrin Riza Malaj, kanë lidhje me emra të tjerë. Informacionet janë kontradiktore. Për shtetin Riza Malaj është në kërkim, ndërsa legalistët informojnë se kandidati i Bujanit gjendet në shtëpi.